Turistët nordik vijojnë të pushtojnë Bregdetin shqiptar, mirëseardhjen një uron më së miri prestigj resort në zemër të Golemit. Apollo dhe Der Turistik, operatorët që sjellin pandalur charterat me turistët nordik, shprehen me News 24 se rezervimet bëhen avans dhe duhet të jesh fatlum që të gjesh një dhomë të parezervuar, ndërsa i bëjnë apel shtetit për të vënë më shumë dorë në infrastrukturë. Me ta biseduan gazetarët Erion Kaçori dhe Marcela Karapancho. Krem me filter ose vaj plazhi, peshqir, një libër me aventura dhe dëshira për të shijuar jetën. Kaq duhet të përmbaj çanta juaj e pushimeve, teksa këmba ju shkel në super resortin prestigj në zemër të Golemit. Atje ku nxehtësia e diellit freskohet nga hija e pishave 10 vjeçare. Për çdo gjë tjetër, kujdeset personeli kualifikuar i Prestigj Resort, një oazë i vërtet qetësie dhe argëtimi. Të parët që i besuan këtij emri të madh ishin miqtë e largët të vendeve nordike, turistët elitarë që vinë nga vende si Danimarka, Suedia, Norvegjia, Finlanda, përmes Apollo dhe Der Turistik. Charterat që ulen në rinë, silën vendin njëri tjetrit, si në garë se kush e kush më parë do pushtoj Bregdetin e Golemit, por jo vetëm, të kuriozuar nga historia e qyteteve shqiptare, përmes guidave të organizuara, ata shkelin dhe vendet të tjera, rezervojnë një ditë edhe për malin, edhe për fushat, edhe për antikitetin shqiptar, e pse jo, edhe për zhurmën dhe jetën e gjallë të Tiranës. Prestigj Resort në Golem është një nga resortet e rezervuara deri në vitin 2020 nga turistët nordik. Vetëm Golemi priti 1 milion turistë të huaj verën që kaloi. Turistët janë ambasadorët më të mirë të vendit, duke i dhënë shansin Golemit të jetë hirushja e Bregdetit shqiptar edhe këtë sezon veror. Por për këtë, duhet vullneti dhe vëmendja e shtetit. Përshëndetje për të gjithë, nga unë Marcela Karapancho dhe kolegu Erion Kaçori, do të jemi së bashku në këtë hapësirë për të folur për turizmin, e sidomos për ata turistë të huaj të cilët në këtë sezon veror, në këto ditë të nxehta, por edhe për gjatë gjithë vitit, zgjedhin Shqipërinë për të kaluar pushimet e tyre. Me ne në studio na janë bashkuar miq të mirë, të cilët kanë sjellë me vete edhe turistë. Së pari dua të u prezantoj me zonjën Ilda Kasa, administratore Happy Tours, edhe zonjën Nina Hornwell. Welcome. Përshëndetje Marsi, përshëndetje gjithëve, ndërkohë do kemi ftuar edhe zotin Soren Hartman, është shef ekzekutivi Der Turistik, një nga agjencitë më prestigjioze turistike në vendet nordike, si dhe Leif Vas Larsen, presidenti Apollo Nordic, është gjithashtu edhe një nga agjencitë më të njohura nordike për turistët. Përshëndetje, hello. Zonja Kasa, si duket ky sezon veror, and to make it understandable for everyone, how did this season? Si nisi ky sezon? Përshëndetje, faleminderit sërish për ftesën. Faleminderit për mundësinë që ju na krijuat. Falenderoj zonjën dhe zotrinjt që na kanë nderuar me praninë e tyre. Sezoni tashmë ka filluar. Mund të themi që jemi në pikun e tij pasi ne e kemi nisur sezonin që me 11 maj. Kanë ardhur charterat e parë dhe tani jemi në operacion të plot. Turistët vinë kryesisht nga vendet nordike, për të cilët po flasim tani, por edhe nga vendet të tjera. Aktualisht, Der Turistik, që zotëria këtu është nga dega kryesore në Gjermani, nuk na sjell vetëm nordik, por edhe polak, çek, së shpejti edhe hungarez, pse jo dhe gjerman. Which part of the Albanian coast they choose? Cilën pjesë të Bregdetit shqiptar zgjedhin për të pushuar turistët e huaj? Well, already the operation is from Saranda. Tashmë operacioni ka nisur nga Saranda në Durrës, Himar dhe Dërmi, pothuajse në të gjithë Bregdetin shqiptar me perspektivë për të zhvilluar më tej. To be developed. Zoti Hartman, ku është fokusuar kryesisht kompania juaj Der Turistik? Kompania jon është e fokusuar tek turizmi, por është pjesë e një grupi të madh. Është në ombrellën e grupit të Rebe, një kompani gjigande ku janë të punësuar shumë njerëz, 350.000 të punësuar, ku fokusi kryesor i saj janë supermarketet, ndërsa fokusi i dytë janë aktivitetet e turizmit në të gjithë Europën. A mund të na thoni diçka për publikun shqiptar, për shembull, pse zgjodhët vendin ton? Why did you choose our country? Yeah, it's very simple. Some of my colleagues, and especially the ones in the Nordic countries, were quite interested in the past in the country because... Po, është shumë e thjeshtë. Disa nga kolegët tanë, veçanërisht ata në vendet veriore të Europës,
ishin shumë të interesuar për Shqipërinë, sepse kanë besim se sa i fuqishëm mund të jetë turizmi për të ardhmen këtu. Dhe për mua ishte e rëndësishme që ta shikoja nga afër në mënyrë që të mund të sjell turist gjerman, britanik apo francez, gjithashtu këtu në Shqipëri. Kur themi turist gjerman, kemi parasysh Majorkën apo Ibizën. A mendoni se Shqipëria po bëhet një destinacion për turistët gjerman? Yeah, definitely. It has a chance. If the development in the future is right, yes, for sure. Padyshim që po, Shqipëria e ka këtë shans. Nëse vendi do të vazhdojë të zhvillohet, do të keni shumë turist. Ju arrini që të tërhiqni një pjesë turistësh që mund të vinë nga Gjermania. Ju keni rinovuar apo dhe ndërtuar hotele të reja që mund të tërheqin turistët gjerman. Por për të arritur maksimumin, nevojitet pak më shumë. Nevojiten fluturime të plota charter nga Gjermania. Duhet më shumë sa i përket rregullimit të imazhit të vendit, sepse imazhi është ende si në Gjermani, ashtu edhe në Britaninë e Madhe, jo aq i mirë sa duhet të ishte. Sepse ka pasur shumë ndryshime në të kaluarën, dhe sigurisht që ju nevojiten partner të mirë për të kryer atë që njihet PR apo marketing, që nevojitet të bëhet në mënyrë që Shqipëria të shndërrohet në një destinacion të ri për gjermanët, sepse në fund të fundit, Shqipëria është një vend shumë i afërt. All the marketing work which has to be done to become a new destination for the Germans. Because in the end, let's say you have to see it was always close. Albania was never far. Shqipëria nuk ka qenë kurrë një vend i largët. Turistët tanë shkojnë deri në Republikën Dominikane apo Oqeanin Indian, dhe për të qenë të sinqert, ka ardhur koha për të zhvilluar një vend si Shqipëria, sepse është i rrethuar nga vende të mrekullueshme turistike, si Turqia, Greqia, Italia apo Kroacia, apo së fundmi edhe Mali i Zi. Nuk ka asnjë dyshim që ky Brexit do të tërheqë shumë turist gjerman, dhe për shkak të afërsisë. Coastline, because of the close distance to Germany will also attract, if the products are right, the Germans, or let's say more the Western European. A është kjo hera pare juaj që vini në Shqipëri? Yeah, absolutely, and I'm happy to be here, to be honest. Absolutisht që po. Për të qenë sinqert, jam i lumtur që vizitoj Shqipërinë për të parë bukuritë e këtij vendi. Shqipëria ka ndryshuar shumë dhe jam i trishtuar që ndryshimet kanë ndodhur kaq vonë, sepse jemi në vitin 2018 dhe vende si Greqia apo Kroacia janë zhvilluar në sektorin e turizmit që 30 apo 40 vjet më parë dhe janë shumë të suksesshëm në këtë sektor. Kështu që pse jo dhe Shqipëria? Më vjen keq që ne po e vizitojmë këtë vend kaq vonë. Mrs. Nina Harnwell. Zonja Nina Harnwell, si e shihni ju Shqipërinë? I look upon Albania with joy and expectations. E shikoj Shqipërinë me gëzim dhe pritshmëri të mëdha. Shikoj një vend i cili po ecën me shpejtësi, po zhvillohet me ritme të shpejta. Shikoj potencial të madh, shikoj ndryshime sa herë që vi këtu, edhe unë vi shpesh në Shqipëri. Kjo më bën edhe më të vendosur dhe të angazhuar për të mbështetur turizmin shqiptar, për të përmirësuar këtë sektor, ashtu siç e përshkroi edhe zoti Hartman. Pra ndihem krenare për atë që po bëjmë së bashku. And to make this happen that Mr. Hartman just described. So filled with energy and pride of what you are doing and what we are doing together. Where do you feel more comfortable, in Tirana? Dhe ku ndiheni më komode, në Tiranë apo në Bregdetin shqiptar? I feel comfortable in different ways. Ndihem rehat në mënyra të ndryshme kudo që shkoj, sepse fushat ku kemi nisur punën tonë deri më tani, të gjitha kanë sharmin e tyre specifik, kanë karakteristikat e tyre. Për shembull, Saranda ka stilin e saj, ndërsa Dërmiu ka specifikat e tij. Tirana nga ana tjetër është komplet ndryshe, ndërsa Durrësi është diçka tjetër. Pra ndihem rehat kudo që shkoj dhe shikoj potencialin për zhvillim. Padyshim që kemi punë për të bërë, por do ta kryejmë atë. Jam absolutisht e bindur. I'm absolutely persuaded. And about the people? Po njerëzit, si u duket populli shqiptar, mikpritja e tyre? Very friendly, very energetic. Janë shumë miqësor, me shumë energji dhe shumë mendje hapur. Të dëgjojnë, kërkojnë këshilla, dëshirojnë të mësojnë dhe të zhvillohen. Pra, jam shumë optimiste për popullin shqiptar dhe për të gjithë vendin tuaj. You're partly Greek. Ju jeni pjesërisht greke. A shikoni ngjashmërimet Shqipërisë dhe Greqisë, duke qenë se jemi edhe vende fqinje? A mendoni se Shqipëria mund të jetë një alternativë për turistët që nuk duan të shpenzojnë shumë në vendet e tjera, por të paguajnë më pak në vendin tonë? We say in Greece, mia faza, mia razza.
Në Greqi kemi një shprehje, una faccia, una razza. Nuk ka shumë ndryshime mes dy vendeve. Sigurisht që ka dallime për shkak të historisë së dy vendeve, por shikoj shumë ngjashmëri dhe nuk mendoj se ka shumë sfida sa i përket komunikimit. Edhe për të përgjigjur pyetjes suaj të dytë, po, Shqipëria për ne është bërë tashmë një alternativë, pjesë e klientelës sonë. Ne operojmë në Sarandë prej 5 vitesh, pra e nisëm në Tiranë dhe Durrës, më pas Dërmia e Himar. Saranda është një arenë vjetër për Apollon. In Saranda 5 years now. So we start in Tirana, Durrës and Dërmia and Himara, but Saranda is already an old arena for Apollo. Wow, interesting. Interesante. Kam një pyetje për zotin Larson. Kemi lexuar shumë për agjencinë Apollo. Është agjencia juaj. Si nisi bashkëpunimi juaj me Shqipërinë? It actually grew up in Saranda, as Nina said. We started to see that... Në fakt u rrit në Saranda ashtu siç tha edhe Nina. Nisëm të shikojmë një dritar mundësish kur dërguam njerëz në Korfuz dhe tani më shumë se 30% e klientëve tanë kryen një vizitë manje në Sarandë. Pra është duke u shndërruar në një alternativë shumë të madhe për Greqinë. Na pëlqeu shumë ajo çfarë pam në Sarandë duke bërë që të zhvillojmë biznesin për 5 vjet atje. Kjo na bëri që këtë vit të vijojmë me klient edhe në Durrës dhe siç e tha edhe Nina, ky sezon ka nisur shumë mirë në Shqipëri. And sure, as you said in Albania before, the season has actually started very well. Por, a shikoni pengesa? There are always obstacles when you start in a new country. Ka gjithmonë pengesa kur nis një aktivitet në një vend të ri, por unë shikoj më shumë mundësira. Në fakt shikoj shumë shanse veçanërisht në Bregdet dhe duhet të zhvillojmë këtë për të ardhmen. Pra unë zgjedh që të shikoj mundësitë dhe jo pengesat. So I choose more to see opportunities and obstacles. How you cooperate with Albanians company here? Si është bashkëpunimi me kompanitë shqiptare? Dim që po bashkëpunoni me Prestige Resort, një nga resortet më të mëdha në Shqipëri i cili ndodhet në Golem. Fillimisht për ta kuptuar si dëgjuat për Prestige Resort. We have our own contractors which travel around. We have partners which also... Kemi kontrat me agjenci turistike, kemi partnerë që gjithashtu gjejnë hotelet më të mira për ne dhe përmes tyre mësuam rreth Prestige Resort dhe rezultoi të ishte një nga resortet më të mira që pam. Jam i sigurt se deri vitin tjetër do të jetë rezorti numër 1 për ne në Shqipëri. Top resorts here in Albania. How tourists can came in Albania to reserve hotels? Si vijnë turistët e huaj në Shqipëri për të rezervuar hotelet? Ju jeni dhe kreu i agjencisë Happy Tours. Si vijnë ata? Si kontaktojnë me ju? Well, actually, what we have been talking in advance... Në fakt ata nuk më kontaktojnë mua. Me kompaninë tuaj? Well, they came through Apollo. Ata vinë përmes agjencisë Apollo. Unë i mirëpres këtu, jam si një network për Apollon. Pra unë vetëm i pres të ftuarit, por ata jo organizojnë, ata ndërmarrin rrezikun. Ata merren me çështjen e pagesave dhe pjesën tjetër. Ata merren me fluturime charter, ata organizojnë gjithçka, ndërsa ne bëjmë pjesën tonë. They have the charter flights, they send, they organized everything. We do our part. As Mr. Leif Which you said... could be without. No, absolutely, cannot. Absolutisht, ata janë një mbështetje e madhe për ato që bëjnë për ne. Are doing for us because they trust us. Përse e quani një rrezik të madh? But it is a big risk because actually they are paying money in advance, which means... Por është një rrezik i madh sepse ata paguajnë para në advance, që do të thotë bllokimi pronave, të paguash parat përpara, të paguash fluturimet në charter, të paguash reklamën, të kryesh shumë inspektime duke ardhur këtu, sepse është e vërtetë që Shqipëria është një vend i këndshëm dhe i bukur dhe jemi krenar për vendin tonë, por kemi të dyja anët e medaljes. Kemi të mirën për të cilën jemi krenar, por kemi gjithashtu shumë gjëra për të përmirësuar dhe për të bërë. But we have as well a lot of things to improve and to do. Për shembull, For example, infrastructure, first of all, cleanliness, health and safety, food and Për shembull, infrastruktura, pikë së pari, pastërtia, siguria dhe shëndetësia, ushqimet dhe pijet, pra janë shumë gjëra për të bërë. Ne jemi një vend i ri sa i përket turizmit dhe nuk kemi traditë në këtë sektor dhe mendoj se e dim të gjithë këtë. Gjithçka që kemi bërë gjatë këtyre viteve është se kemi parë, kemi mësuar dhe më pas i kemi hyrë punës. seeing, learning and doing. And this is something. And now we have the support of this big
Sot kemi mbështetjen e këtyre emrave të mëdhenj, brende të rëndësishme për të cilët jemi të nderuar t'i kemi këtu, sepse po bëjnë një reklam të jashtëzakonshme për Shqipërinë. Po bëjnë të njohur emrin e Shqipërisë, jo vetëm te prestigjë resort, por për të gjithë hotelet ata po bëjnë një reklam fantastike. Ata gjithashtu po ndihmojnë shumë sa i përket stafit dhe menaxhimit, që është një suport fantastik. And all the rest, the management, the hotels, which is fantastic support. I have a question for Mr. Larsen. Kam një pyetje për zotin Larson. Si u duken kushtet në hotelet shqiptare dhe veçanërisht në Prestige Resort, particularly the Prestige Hotel? Në fakt me rëndësi është ajo që na thon klientët tanë. Cila është përshtypja e tyre? Përshtypja e tyre është shumë pozitive. Klientët tanë japin nota shumë të larta. Ata vlerësojnë shërbimin, ushqimin dhe gjithçka tjetër me nota shumë të larta. Ngrohtësia e njerëzve gjithashtu është për të vlerësuar. Për ne ka qenë një surprizë shumë pozitive nga përshtypjet që kemi marrë nga klientët. Overcome almost everything they see. So we are actually very positive surprised over the feedback received from our guests, positively surprised. Çfarë ofron ky resort për turistët që ju sillni këtu? First of all, it offers Pikë së pari ofron cilësi shumë të mira, akomodim të shkëlqyer, ushqim shumë të mirë dhe është buzë detit, që është një mrekulli. Si ju është dukur ushqimi shqiptar? I like the Albanian food. Më pëlqen ushqimi shqiptar, është si ushqimi grek apo kroat, por më pëlqen shumë peshku këtu apo frutat e detit. Cilësia është e mirë. Unë jam një prej tyre. A lot of seafood. So the quality is good. So yeah. Perfect. For these charters that came here in Albania, can we say that now we have more... Sa i përket udhëtimeve me charter, a mund të themi se kemi turist më cilësor në Shqipëri? Pra, a kemi turist që shpenzojnë shumë parash të konsiderueshme këtu? Turist që rinë më shumë se 2 apo 3 ditë në Shqipëri? A kemi turist që qëndrojnë këtu një javë? Dhe çfarë duhet të bëjmë që ata të kthehen sërish? Of course, so... Sigurisht, shpenzojnë shumë është një shprehje e madhe. Nga cila shumë fillojnë zakonisht? So first of all, they are not 1, 2 or 3 nights. Së pari ata nuk qëndrojnë 1, 2 apo 3 net. Minimumi qëndrojnë 7 ditë, por ndonjëherë qëndrojnë edhe 2 javë. Ndonjëherë qëndrojnë 10 ditë. Ndonjëherë edhe 28 ditë. Kemi parasysh vizitorë që kanë ardhur në maj dhe kanë rezervuar për të ardhur edhe në shtator. Mund të duket e çuditshme, por është e vërtetë. Sa i përket shpenzimit të parave, gjithçka është e organizuar, sepse këta zotrinj dhe kompanitë që ata përfaqësojnë sjellin me vete edhe stafin e tyre në Shqipëri, në Sarandë, në Durrës dhe në të gjitha destinacionet e tjera. Ata kanë ekipe shumë profesionale që në bashkëpunim me ne bëjnë këtë punë. Ata organizojnë ekskursionet. Sigurisht që turistët vinë për diellin, detin dhe ushqimin, por kjo nuk është mjaftueshëm. Sigurisht që ka edhe dembel që duan të qëndrojnë gjithë ditën në plazh, duke ngrënë. But thank God we have other people who are interested in new... Por ka edhe njerëz që duan të eksplorojnë destinacione të reja. Kjo për shkak se kemi qenë një vend i mbyllur ndaj botës. Për këtë arsye janë të interesuar që të vizitojnë edhe Krujën apo Tiranën. Në këtë mënyrë ata vizitojnë edhe muzeumet. Këto janë udhëtime të organizuara? Sigurisht që të organizuara. Ata gjithashtu blejnë suvenire, hanë drek atje. Pra, kjo është e mirë edhe për Tiranën edhe Krujën, sepse parat shkojnë atje. Ata gjithashtu shkojnë në Durrës, vizitojnë amfiteatrin, muzeumin arkeologjik, vizitojnë qytetin dhe shpenzojnë para edhe atje, sepse blejnë konjakun e famshëm që kemi. Më pas shkojnë në Berat, jemi krenar edhe për këtë qytet. They go to Berati, and of course, you know what we can offer in Berati. We go proud of it. Po, e vërtet një qytet i bukur. Money goes to Berati as well. Pra edhe në Berat shkojnë parat e turistëve, më pas shkojnë në veri në Alpet e vendit tonë. Ata bëjnë jeep safari, ata bëjnë kaq shumë aktivitete dhe nuk qëndrojnë gjithë ditën në hotel. Pra ata nuk paguajnë vetëm paketën për kompanitë, por janë duke shpenzuar shumë para në vend, duke pasur parasysh çmimet tona dhe ato që ne ofrojmë. Dhe nga sa fillon kjo shumë? Në ditë, nuk mund të llogaris këtu se sa shpenzojnë, por duke u bazuar tek çmimet që ne kemi, mund të jetë 100 euro për person, mund të jenë edhe më pak. A ka turist që i rikthehen në Shqipërisë?
Of course they are coming back. Sigurisht që kthehen. Kemi 4 vjet që punojmë me udhëtime charter. Sigurisht që nuk mund të kënaqim 100%, është e pamundur sepse kjo nuk ndodh as në destinacionet më të mira, por ka njerëz që kthehen, por gjithmonë janë njerëz që mendojnë pozitivisht dhe japin ide që kanë të bëjnë me transportin publik apo dobësitë të cilat ne i dimë që i kemi. We know that we have. Yeah, Mr. Hartman, I have a question for you. We've seen German tourists. Zoti Hartman, kam një pyetje për ju. Kemi parë turistë gjerman të cilët qëndrojnë në resorte në Turqi apo Greqi për gjatë gjithë vitit. Është ndoshta më lirë për ata sesa të paguajnë taksat apo gazin në vendin e tyre e të përballen me kushtet e motit në vendet e tyre ku është ftohtë dhe ku mungon dielli. A shikoni perspektivën e këtyre turistëve edhe në Shqipëri? Long tourism in Albania? It's a long way to come there. In the moment, you have a very short season here in Albania and competition. Është një rrugë e gjatë për këtë. Për momentin kemi një sezon shumë të shkurtër në Shqipëri, po ta krahasosh me Greqinë apo në veçanti Turqinë, Egjiptin apo Tunizinë, ku sezonet janë shumë të gjata. Është e vërtetë që është më lirë se sa të qëndrosh në shtëpi. Për këtë arsye, gjermanët qëndrojnë gjatë gjithë vitit në Tunizi apo në Turqi. Së dyti, duhet të keni produktin e duhur. Pra, nuk duhen vetëm plazhet, sepse në dimër nuk mund të futesh në det, por duhen edhe ambiente të mëdha relaksimi, spa, ambiente sportive apo oferta ekskursionesh. That you need not only beach facilities, because in winter you can't use the beach, you need big spas, you need sport facilities, all the excursions offered, just let's say told by you. Mund t'i gjeni këto në Prestige Resort në fakt. Absolutely, you have it, but you need also open shops, open infrastructure. E vërtet, por nevojiten edhe dyqanet e hapura, nevojitet infrastruktura që do të thotë shumë investime. Qëllimi kryesor në Shqipëri duhet të jetë që të zgjatet sezoni sepse moti është i mirë. Më pas të investohet në akomodim, që të ketë oferta të mira gjatë dimrit, dhe më pas do të vijë edhe dita kur resortet të jenë të shfrytzueshme 365 ditët e vitit. Por është një rrugë e gjatë deri atje. Gjithmonë duhet të shikoni se jeni në konkurrencë të fortë me të tjerët. Ne kemi miliona klientë, por asnjëri prej tyre që udhton 10 herë në Majorka nuk bën më ekskursione atje, sepse e kanë vizituar aq shumë atë vend. Dhe ky atraksion i përket Shqipërisë, sepse është destinacion i ri. Njerëzit do të interesoheshin për historinë e këtij vendi, për kulturën që keni këtu, të interesuar për ushqimin shqiptar. Ndërsa nga ana tjetër, do të vinë këtu për shkak të produktit, për shkak të hotelit. Edhe ky produkt duhet të jetë konkurrues që turistët të kthehen sërish. Kemi parë zhvillime shumë të mira, por nuk është ende volumi për të cilin ne kemi nevojë që të kemi më shumë turistë nga Gjermania. Pra ka ende shumë punë për të bërë. Very good developments, but still not in the volume you need, let's say, for a big mass destination, especially not from Germany. So there's a lot of work to do still. Do you have a number of tourists? Keni deri tani një numër të turistëve që kanë shkelur në vendin ton? Yeah, we produce, I think, around 40,000 clients from the north. Po, janë rreth 40.000 klientë nga vendet nordike. Nga Europa Lindore kemi pasur rreth 5.000 deri në 10.000 klientë. Kemi turistë nga Gjermania, le të themi rreth 1.000 të tillë. Por nëse e krahasoni këtë me destinacionet e tjera, është shumë i vogël. Nuk është aty ku do të duhej të ishte. It's not where it should be, where the chance is. Çfarë duhet të bëjmë për të përmirësuar më shumë dhe për të rritur numrin e turistëve? There are different things you have to do. Some of them we heard already. Quality has to be good. Ka disa. Një pjesë e dëgjuat tashmë. Cilësia duhet të jetë e mirë. Siguria dhe shëndetësia është me shumë rëndësi, qëndrueshmëria. Të krijojmë destinacione ku mund të shkosh me një ndjesi të mirë. Kjo është me shumë rëndësi. Nëse ju pëlqen ambienti që ju rrethon, kjo ka shumë rëndësi për njerëzit. Gjithashtu, me shumë rëndësi është imazhi. Për shkak se ndryshimet kanë qenë të shpejta, ndryshimi i imazhit do kohën e vet. Ende në Europën perëndimore njerëzit kanë ide të ndryshme për atë çfarë përfaqëson Shqipëria. Në fakt Shqipëria është një vend i bukur me plazhe të bukura dhe shumë i hapur, por ndryshimi i imazhit kërkon kohë. Për këtë luajnë rol edhe ambasadorët tuaj jashtë vendit. Në fakt, çdo klient i joni është një ambasador për Shqipërinë, sepse kur kthehen në shtëpinë e tyre të kënaqur nga pushimet, ata e transmetojnë këtë ndjesi tek të tjerët. Do t'i këshillojnë edhe të tjerët që të shkojnë në Shqipëri, sepse është një vend i këndshëm. Ndoshta një vend për të cilin askush nuk kishte menduar më parë. Është çmenduri sepse jemi kaq afër, por Shqipëria nuk njihet shumë. Prandaj duhet të punojmë në këtë drejtim. As a satisfied client, their ambassadors, they're telling the others, let's say, this is my recommendation, go there because it's a nice country, maybe a country nobody thought about before. It's crazy, it's so close, but let's say Albania is really not well known, so we have to work on this, with classical PRs and with stories. Na jepni disa sugjerime.
Çfarë thonë përgjithësi turistët që vizitojnë Shqipërinë? As I said, I mean, we don't have a lot of, let's say, German tourists. I think it's the same, the people who, let's say... Në fakt, nuk kemi pasur shumë turistë gjerman, por ata njerëz që e kanë eksploruar një herë këtë vend, ndoshta edhe me çanta shpine, kthehen në Gjermani dhe tregojnë histori shumë të bukura për Shqipërinë. Por numri i turistëve është i vogël. Ajo që duhet të bëjmë, në Gjermani kemi mbi 2000 dyqane ku reklamohen udhëtimet. Këta njerëz që punojnë në këto dyqane duhet të rekomandojnë Shqipërinë tek turistët, sepse askush nuk vjen tek zyrat për të kërkuar informacion mbi Shqipërinë. Ajo që duhet të bëjmë është që ta rekomandojmë Shqipërinë në çdo moment. Nëse dikush vjen dhe kërkon informacion mbi Majorkën, ne u themi atyre që shikoni se kemi edhe këtë destinacionin tjetër, Durrësin, një qytet me mot të bukur, plazh shumë të mirë dhe për momentin edhe më lirë. Kjo gjë ka të bëjë edhe me besimin. Pra, duhet i bindim klientët tanë se pushimet e tyre në Shqipëri do të jenë të bukura. Pra nevojitet të rritet besimi. Së dyti, ne po shesim shumë produkte online dhe Shqipërinë duhet ta rekomandojmë edhe përmes internetit. We have to make them trust that the guests they are selling a holiday will be satisfied. This is trust. This is first. And second, online, and that's what the gentlemen are doing. In the Nordic countries, we are selling more than 80% online. We have to give this recommendation also online. So you think that the prices here in Albania are... Pra mendoni se çmimet në Shqipëri janë diçka pozitive për të tërhequr turist? Pra, a janë këto çmime më të lira se në vendet e tjera të mesdheut? In the moment it's a good price quality relation. Për momentin është një çmim i mirë. Nuk dua të them çmim i lirë apo çmim i shtrenjtë. Sigurisht krahasuar me atë çfarë marrin si shërbim. It's good and for a reasonable good price. Po, cilësia është e mirë, dhe e marrin për një çmim të arsyeshëm. Në këtë mënyrë tërheq familjet për të ardhur këtu. Kur klientët kthehen në shtëpi të kënaqur, sigurisht që herën tjetër janë të gatshëm të paguajnë më shumë. Pastaj vjen momenti kur njerëzit vinë te agjencitë e udhëtimit dhe pyesin për Shqipërinë. Këtë pikë do të arrijmë nëse ofrojmë cilësi dhe njerëzit shprehen të kënaqur, duke ja rekomanduar edhe njëri tjetrit. Quality and let's say if the people are happy, satisfied and the people recommend, let's say, the country. Mr. Larsson, what do you think about... Zoti Larsson, kemi folur për plazhet, ç'mund të themi për turizmin malor? A ka njerëz që duan të vizitojnë malet e bukura të Shqipërisë? Tourists that want to see the beautiful mountains of Albania. Yeah, but that is still more niche, and that comes after. The volume first they come for beaches. Po, për këtë duhet më shumë kohë. Turistët e huaj kryesisht vinë për plazhet. Mund ta shikojmë në rajonin e Pargës, që është shumë pranë Sarandës, ku në fillim u zhvillua turizmi detar dhe tashmë po zhvillohet turizmi malor. Padyshim që edhe turizmi malor ka një treg të zhvilluar, por numri i turistëve është më i vogël. Për të ardhur në Shqipëri duhen charterat dhe për të pasur charterat, nevojitet volumi i turistëve. Duke zhvilluar turizmin detar, më pas zhvillon edhe turizmi malor, ku më pas ndërtohen ambientet sportive apo për hiking. Sports, hiking, things like that, but that comes in wave number 2. Understand, yeah. And what about the reservation of hotels? Çfarë mund të themi për rezervimet e hoteleve? A janë tashmë të rezervuara ato? A keni një listë të tyre? Of course we have. They work in advance. Sigurisht që i kemi ato. Ata punojnë në advance dhe sigurisht që ata kanë politikat e tyre. Ata bëjnë ato që të njihet si PR, kanë ekskluzivitetin e rezervimeve të hershme. Kjo është politika e kompanisë. Të gjithë avionet charter vinë të mbushur plot. Pra ne marrim garanci për numrin e dhomave të hoteleve për të mundësuar më pas edhe avionet charter plot me turist. And what about Prestige Resort? Is any... Po përsa i përket resortit Prestige, a ka mbetur ndonjë dhomë e lirë në këtë sezon? A mund ketë ndonjë fatlum që mund të pushojë në këtë resort? We have one overbooking. E kemi të i kaluar me rezervime, por do ta zgjidhim këtë. Ishte shumë kënaqësi dhe faleminderit shumë që e promovoni Shqipërinë dhe turizmin shqiptar në vendet tuaja. And if you have any advice for everybody who want to came here in Albania? Nëse keni ndonjë këshill tjetër për të gjithë ata që duan të vizitojnë Shqipërinë, ju personalisht e keni prekur vendin ton, çfarë do t'i këshilloni të huajve? Advice to the customers. Yeah. Këshill për klientët? Shpresoj që ata ta bëjnë siç tha zonja Kasa në fillim, që të mos rinë gjithë ditën në pishinë apo plazh, por të vizitojnë edhe kryeqytetin, të shkojnë në Krujë, të vizitojnë malet dhe të përpiqen që të eksplorojnë vendin, sepse është i bukur dhe interesant.
go to Kruje, go up to the mountains and try to explore the country because it's beautiful and it's very interesting. Si e shikoni të ardhmen e Shqipërisë për sa i përket turizmit? I'm very positive. I said it before, I say it again, but it also depends. Jam shumë optimiste, thash më herët dhe do e them sërish. Gjithçka varet nga ajo që bëjmë së bashku sepse kemi shumë punë përpara nesh. Duhet jemi të vetëdijshëm se kur klientët vinë për herë të parë, për shkak të imazhit që zoti Hartman e përshkroi, pritshmëritë janë shumë të ulta. Por kur ata kthehen sërish, pritshmëritë rriten. Më pas fillon puna e vështirë. Por jam shumë optimiste. Mendoj se Shqipëria ka një të ardhme të ndritur si vend turistik. Positive, I think Albania has a bright future as a tourist country. Let's hope. Le të shpresojmë. Ju? If I would recommend it, I would tell the very experienced, let's say, travelers we have, let's say, in Northern and Western Europe. Nëse do e rekomandoja, turistëve në vendet tona, do u thoja se nëse duan të vizitojnë një vend të ri, atëherë shkoni në Shqipëri, sepse keni qenë në Turqi, keni qenë në Greqi, keni qenë në Spanjë. Provoni diçka të re, do të jetë emocionuese, do të takoni njerëz interesantë dhe është një rekomandim për njerëz të cilët vërtet dëshirojnë pushime cilësore me çmime të arsyeshme. To have, let's say, a good quality for a reasonable price. Okay. A little the same as Nina said, you should experience the country. Ashtu siç tha edhe Nina, duhet të eksploroni këtë vend, jo vetëm plazhin, por edhe të njihni njerëzit, të provoni ushqimet, të njihni kulturën dhe të përfitoni që të jeni ndër të parë turistë të një vendi që nuk njihet shumë në Perëndim, sepse deri para 30 vitesh ishte izoluar. Much about in Western Europe because it's until 30 years ago was a very close country. Vizitojni tani që është një vend i virgjër. Dhe pasi ta vizitojnë, tu thonë miqve që kemi qenë në Shqipëri, një vend i bukur, është gjithmonë bukur të jesh vizitor i parë. And for me, I want to say one more time. Edhe për mua duhet të them edhe një herë faleminderit për mbështetjen, faleminderit për besimin dhe duhet ta mbyll me fjalët e zotit Hartman, që Shqipëria nuk është shumë larg. Ne jemi këtu. We are here. And all of us, we are waiting for you. Dhe ne ju mirëpresim. Faleminderit, ishte një kënaqësi që zhvilluam këtë bisedë së bashku. Thank you. Faleminderit dhe që na ndoqët të nderuar televizionistësh, dashur mirëpafshim.